që frymohe, sinjalizojnë tani fillimin e parakalimit. Janë të tilla porosit komandanti I përgjithshëm I forceve të armatosura të Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë, Shoku Enver Hoxha, që liria dhe pavarësia e popullit dhe sovraniteti dhe me I besnikërinë pafund ndaj popullit, partisë dhe atë dheut socialist. Një maj 1988, festa e bukur e njerëzve të punës. Në këtë gëzim të madh popullor, merr pjesë Shoku Ramiz Alia, sekretari I parë I Komitetit Qendror të Partisë dhe kryetari I Presidiumit të Kuvendit Popullor dhe udhëheqës të tjerë të partisë dhe të shtetit. Manifestuesit I përshëndeti anëtari I Byros Politike dhe zëvendës kryetari I Këshillit Ministrave, Shoku Besnik Bekteshi. Një maj I si vjetshëm përkon me 80 vjetorin e lindjes së udhëheqësit ton të lavdishëm, arkitektit të Shqipërisë re socialiste. Vepra madhështore e Shokut Enver Hoxha është burim frymëzimi për brezat e sotëm e të ardhshëm. Partia me Shokun Ramiz Alia në krye, po e çon përpara dhe po e ngre gjithnjë më lart veprën e pavdekshme të udhëheqësit ton të paharruar, Shokut Enver Hoxha. Në këtë një maj, klasa punëtore, shtyllë qelikët e partisë,
vjen me fitore më të mëdha si flamurtare e mësimeve të Enver Hoxhës, luftëtare e zbatimit të vendimeve të Kongresit të 9 të partisë. Mendimi, zëri dhe forca e klasës punëtore ndjehen të fuqishme në çdo qelizë të shoqërisë sonë socialiste. Krah për krah klasës së saj mike, shatarësia kooperativiste punon e mobilizuar për rritjen e prodhimit bujqësor dhe blektoral, me zotimin të shkojë me suksese të reja në Kongresin e 6 të kooperativave bujqësore.